Pas rreth 2 muaje gjysmë pa ministër të shëndetësisë, qeveria e Kosovës për herë të tretë ka kthyer Arben Viti në krye të këtij dikasteri. Por emrimin e tij ka njoftuar të hënë në zyra e kryeministrit. Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti sot ka emëruar Arben Vitin ministër për shëndetësi, të cilit i ka uruar suksese në plotësimin e detyrave dhe përgjegjësive të tij. Por kundër rikthimit të Arben Vitit si ministër i shëndetësisë janë shprehur nga partitë opozitare. Emrimin e Vitit e ka cilësuar si degradim deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu, i cili e ka akuzuar ato për pozitat që ka mbajtur deri më tash në sektorin privat. Albin Kurti do t'i japë përgjegjësi dhe të tregoj se përse që 3 muaj nuk është emëruar ministri i shëndetësisë, apo ka pritur derisa Vitia të përfundoj barazimet me sektorin privat, duke ditur se Arben Vitia nga pozita ministrit të shëndetësisë shkoi menaxher në laboratorin Olive e tani sërish është rikthyer në ministri, dyshohet për konflikt të interesit. Pas raportit të auditorit në vitin 2021, ku ishin gjetur afro 12 milion euro keqpërdorime në shëndetësi, në kohën sa ky dikaster udhëhiqej nga Arben Vitia, riemrimi i Arben Vitis është lajm i keq për shëndetësin tonë. Edhe ish ministri i shëndetësis Armen Zema, njëherë është deputeti i LDK-s, thotë se zgjedhja Vitis vjen si pasoje dështimeve të kryeministrit. Riciklimi i Vitia vjen edhe si pasoje dy faktorëve shtesë, dështimi i Kurtit si kryeministër dhe dështimi i Kurtit si ministri i shëndetësis. Ndërkaq, gazetari i shëndetësis Bujar Vitia e shë si të duhur emrimin e Vitis në këtë pozitë derisa ka kritikuar qeverin për një pritje kaq të gjatë. Nëse Kurti e ka pas për qëllim që të rikthej Arben Vitin në këtë pozit, është shumë e çuditshme dhe pa kuptim që është pritur kaq gjatë. Nuk e di arsyet se cilat kanë qenë, mirë po vonesa është e pafalshme qoftë për kryeministrin Kurti, qoftë për këtë tjetër që na kanë sjell deri në këtë situatë. Arben Vitia kishte qenë edhe 2 herë të tjera ministër i shëndetësisë. Mandatin e parë ai e kishte pasur në qeverin Kurti 1. Por pas pak muajsh ekzekutivi është rrëzuar, derisa vetë në krye të këtij dikasteri Vitia ka parë edhe në qeverin Kurti 2. Në herën e dytë ai kishte dhënë dorëheqje nga pozita ministrit, pasi kishte kandiduar për kryetar të Prishtinës, zgjedhje këto që i humbi nga përparim Rama i LDK-s. Pas humbjes së garës në kryeqytet, ai ishte angazhuar si menaxher në spitalin privat Olive dhe njëkohësisht ka mbajtur postin e kryetarit të degës së vetëvendosjes në Prishtinë.